nderuar shikues, jemi rikthyer në studio pas një kronike që pam. Tashmë bashkë mua në studio është mysafiri për ditën e sotme, është deputeti i lëvizjes vetëvendosje, zotri Ismail Kurteshi. Mirë se vini zotri Kurteshi. Mirë se u gjeta. Zotri Kurteshi, e kemi parë të gjithë këto ditë të fundit, pam dhe djem mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje. Ju si deputet, pjesë e Këshillit të Përgjithshëm, si dhe që jeni antar i Lëvizjes Vetëvendosje, si keni komentuar ato deklarata të dala nga disa bisedat të brendshme të Lëvizjes Vetëvendosje? Natyrisht që një pjesë e komunikimit brenda Lëvizjes është e papranueshme, jo vetëm për mu, po për të gjithë. Ne kemi shqyrtu këtë edhe në kryesi, ka qenë e papranueshme dhe si e tillë do të thotë është gjykuar, por më në fund është konstatuar se njerëzit gabojnë dhe për gabimet e tilla duhet të tejkalohen në mënyrë që të mos dëmtohet organizata. Lëvizja Vetëvendosje, organi saj më i lartë, Këshilli i Përgjithshëm, dje ka mbajtur një mbledhje të rregullt, sepse Këshilli bazuar në statutin takohet në çdo 3 muaj dhe në atë mbledhje ka shqyrtuar çështje të cilat po ashtu nuk janë të jashtëzakonshme. Është shqyrtuar çështja e shpalljes së zgjedhjeve për kryetar të lëvizjes, gjë që na obligon regjistrimi i vetëvendosjes si parti politike dhe në anën tjetër na obligon edhe përfundimi i mandatit të kryetarit aktual, zotit Visari Meri. Dhe kjo ka ndodhë dhe tash do të fillojnë procedurat, ashtu si që i parashe regulorje për zgjedhje të brendshme, do të ketë afatet caktuara edhe për ata që janë të interesuar të kandidojnë për kryetar të lëvizjes. Natyrisht për të kandiduar për kryetar të lëvizjes, janë dy kushte, një që duhet të jesh antar i lëvizjes vetëvendosje dhe se duhet të jesh së paku 3 vjet antar i lëvizjes vetëvendosje. Të gjitha ata që i plotësojnë këto dy kushte mund mandej të i marrin së paku 20% të nënshkrimeve të antarëve të Këshillit të Përgjithshëm dhe në këtë formë ata bëhen kandidat të për kryetar të lëvizjes. Kjo është e hapur. Puna ka me shku si pas statutit dhe regulorit për zgjedhjet të mbrendshme, të gjithë të interesuarit janë mund kënë të drejtën. Lirë, jo mund kënë, po e kanë të drejtën, me kandidu dhe mund gjithat ata që janë të interesuar të kandidojnë, i kështë aftuar që të kandidojnë, pas ta ju e dini që në lëvizjen vetëvendosje, kryetari zgjidhet me votën e të tërë antarësisë e lëvizjes vetëvendosje dhe kjo është forma ma demokratike, do ta kemë kryetarin e ri, atëherë kur i përfundan afati këtë mandat kryetarit aktual. Kryetari i ri mund tjetë edhe kryetari aktual nëse kandidon dhe nëse i fiton zgjedhjet, ose mund tjetë njëri dikush tjetër. Në lëvizjen vetëvendosje nuk është risi që kryetari të ndryshon, e dini që edhe herën e kaluar kemi pas një kryetar tjetër, pas taj ka fituar një tjetër. Kjo mendoj që është një çështje që është krejt normale. Një çështje tjetër që është diskutuar dje është çështja e koalicioneve nëpër komuna ku lëvizja ka bërë koalicion me subjekte tjera dhe bazuar në statutin e lëvizjes të gjitha koalicionet duhet të miratohen në Këshillin e Përgjithshëm. Nuk ka pas asgjë tjetër. Por, në këtë mbledhje të Këshillit të Përgjithshëm, zotri Kurteshi ka munguar kryetari i kësaj partie. Si mund të arsyetohet mungesa e tij? Kryetari s'pari ka qenë në një udhtim zyrtar dhe mbledhja është thirrur me nënshkrimet e antarëve të Këshillit. Janë bërë nënshkrimet mjaftueshme bazuar në statut. Procedurat kanë qenë të rregullta. Tek ne Këshillin e udhëheq kryesuesi i Këshillit, është një njeri i veçantë
bazuar në statut që edhe mbrohet edhe thirr. Tëftuar kanë qenë të gjithë, ka pas numër të mjaftueshëm për kuorum, bile ka pas ndoshta më shumë se zakonisht që ka antar të këshillit, disa prej tyre s'kanë ardhur. Është normale që ndajherë të mungon dikush, nuk... Ama, zotëri Merje ka quaj tur, nëse gjithmonë duke i referuar letrës të ti, thotë që nuk ka kur farë nevoje për nguti të thirjes kësaj mbledhje. Sidomos në këtë ndasi që janë. Po, edhe unë po them që nuk ka nevoje për nguti dhe nuk e konsideroj shumë të ngutshme këtë mbledhje, sepse kanë kaluar mbi 3 muaj nga koha kur është majtë mbledhja kaluar, bile këtu ka pak vonesa. Zoti Imeri nështëta ka menduar në diçka tjetër që nuk ka nevojt për nguti që të diskutohen çështjet për të cilat unë i përmenda në fillim, çështja komunikimit dhe disa raporteve ndër njerëzore, por ashtu, tamam si që ka porosit Zoti Imeri, në mbledhjen e djeshme nuk ka qenë në rendite diskutimi i çështjeve për të cilat është konsideruar që nuk ka nguti, ato çështje mund të diskutojmë nëse ka nevoj, edhe besoj që ka nevoj edhe në parëmën. Se nuk u ledzua, zoshe, kur të jeshi letra e Imerit, është u ledzua letra e i shkryetari televizit vë dëndosje, tashmë është antar, zotrit Kurti. Qështja e lezimit, edhe kjo qështja është diskutuar, dhe është lezuar letra Albinit, sepse i është drejtuar këshillit, dhe mon e ka dërguar një letër që spoku aty ka arsi si fizike, nuk ka posi cili antar i këshillit, dhe mon në adresën e ti, letra e Zotit Imeri në karë se i cilit në adresën tonë elektronike dhe është botuar, ka dalë më nështë bo publike në Facebook, po do mund kjo ka qenë arsyja që letra që janë publike dhe që i ka njerëzit si cili në telefonat e tyre që të mos lexohet, po nuk ka pas asë një arsyje tjetër, sepse para se ta lexonim në këshill, tani më vetëm të gjithë e kishin të lexuar letrë. Por brenda letrës thuhet që ka alimnime politike. Deri tash, është do të thotë një letër nga kryetari kësaj partie, zotri Kurtveshi. Deri tash, asun dhe asju nuk mund të thoni ose të themi që dikush është eliminuar politikisht, e vetëmja dorëheqje që ka ndohë dherit në këtë moment është e zonjës Aida Derguti, e cila përshka këtë ati komunikimi të papranueshëm e për cilin ajo ka kërku falje, ajo ka dhonë dorëheqje nga antarja kryesis Lëvizjes dhe nga kryetarja qendrës në Vushtre, në letrën e ti, Zoti Albin Kurti, si që e keni dëgjuar, ka thonë që Aida nuk më ka kur farë borgjë, edhe po të mos kështë e kërkuar falje, unë do t'ja falja, dhe do më në shprejhë një gati shmëri që mund të punohet me Aiden, ma të tje, unë nuk e di për shfarë. Për kë mund të thëtë, zotri Meri, që ka alimnime politike? Nuk e di, do të tapet një zotë. Po gënjen kryetari i partisë? Do, absolutisht. Po thëtë të pavërteta, apo që farë, zotri Kurtveshi? Këto, po e thënë i jësë, po e thëmë unë, pra ndaj... Por si mund të kuptohet kjo? Bile, këto që po e thënë i unë e kundërshtoj, jo, zotë i Meri, nuk gënjen, me ndaj që është pritur që djenë këshillë të hapen debat. Por për kë mund të këtë fjallën, zotri Meri? Nuk e di, do të apet një zotri Meri. Nuk keni tentuar të mërni një informacion? Nuk... Nga kryetari partijës? Nuk e kam takuar, së do në isha në Lëvizjaj, si që thash ka qenë jashtë dhe pritët këthejhet mrena ditës sotme. Natyrisht që kena me bisedu, kemi, do më onë, komunikim shumë të regullë e korekt me zotri Meri, po do t'i diskutojë.
Të mbesim akoma tek letra e zotrit Meri, do të kemi tashmë për të rikujtuar të gjithë shikuesve, do të kemi letrën e tij në pikat shkurtra të punuar nga gazetarët e Tribuna Channel, atë letër dhe do të themi sërish zotri Kurteshi. Mbledhja 31 të këshillit drejtues televizijës vetëvendosje u mbajt me vonesë, madje edhe ashtu filloi, se në vetëvendosje gjërat nuk po shkojnë mirë, shihej edhe në fytyrat e delegatëve. E kësaj mbledhje i munguan edhe disa nga antarët e kësaj partie, duke filluar edhe nga më i rëndësishmi, kryetari kësaj partie Visar Ymeri. Ani pse Ymeri, dje si pas kryesuesit të mbledhjes Hydajet Hyseini, i kishte uruar për këtë mbledhje, nuk veproi njëjtë me një shkrim në Facebook sot. Por prezent për mes një letre në këtë mbledhje ishte lideri shpirtëror i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Kurti në letër u shpres se nuk dihet fare i ofenduar nga fjalet e Aida Dërgutit, madje tha se e ka falur edhe nëse ajo nuk do të kërkonte të falur. Prandaj janë të dhënshme ndodhit brenda lëvizjes sonë. Nuk është problemi të gjua që ka përdorur Aida, nuk me ofendojnë fjalet që ajo ka thënë. E fali edhe si kur të mos më kishte kërkuar fali. Por si thot në letër Kurti, është çuditur për qasjen destruktive dhe dëshirën për arrestin e tij. Unë jam çuditur shumë zhgënjur thellë për qasjen destruktive, për dëshirën për arrestimin që na u bë, për linjën e posaçme të komunikimit prapa shtëpisë së organeve të vendosjes. Thelbi nuk është fjalor i saj, por kjo ndjenjë armiqësore ndaj meje, ky komunikim i tinës dhe kush e di se për çfarë qëllimesh e që janë porshqyrtuese. Për kundër kësaj, Kurti në letër nuk përmendi as pak emrin e Dardan Mulliçaj, ani pse ky i fundit para disa dite kishte deklaruar që Kurti që nga viti 2016 dyshon në qëllime dhe motivet e Mulliçajt. E fjalia e fundit e Albin Kurti në letër thoshte, ashtu si nuk ka barjer që na ndal, nuk ka pyk që na qan. Siç nuk ka barjer që na ndal, nuk ka as pyk që mund të në qanë. Ditën e mirë, punë të barë dhe miru bashkë. Në nëllëheqen e ti lëvizja vetë vendosje arriti të dyfishohet, por Visar Ymeri nuk e patë arsyshme të përgjigjet ftesës së shumicës e delegatëve për të marrë pjesë në këshillin e përgjithshëm. Madje aty mungoi edhe krau i tij i djathtë, ish sekretari organizativ Dardan Mulliçaj. Visar Ymeri lajmin se nuk do të prezantoj në këshillin e përgjithshëm e kumtoi përmes një statusi në Facebook. Madje përmes tij edhe njëherë konfirmoi përçarjet e mëdha që po ndodhin në këtë subjekt politik. Ky problem nuk është tashë një javë, ka filluar më shumë se një vit më parë, gjatë kësaj kohe kam parë diçka që nuk më pëlqen, që nuk e mbështes një metodë që dëmton shumë organizatën tonë, metodën e eliminimit politik, kjo metodë është e dëmshme sepse është informale, është e pa drejtë sepse bazohet në shpifje. Ymeri me të shkruan se kjo mbledhje, edhe pse proceduralisht dhe në aspektin e statutit nuk ka asnjë shkelje, lërson se po ndodh në një moment jashtëzakonisht të ndjeshëm për këtë organizatë. E kam parë në interes të organizatës dhe të zgjidhjes së drejtë e me sa më pak dëme të problemit, që diskutimet të bëhen në grupe më të vogla e në kryesi në mënyrë që aktivistët e antarët të mos i ekspozojnë bisedave të tilla as pak të këndshme e as dobi prurëse. Kam menduar që sa më shumë që të përhapet ky problem, aq më vështirë do të zgjidhet e aq më shumë do të pësoj dëme lëvizja vetëvendosje e unitetit në të. Prandaj edhe këtë mbledhje e shoh të ngushtë në këtë aspekt. Madje me anë të këtij statusi, konfirmoi se mandati i tij skadon me 1 mars dhe se zgjedhjet e brendshme janë të pashmangshme. Zgjedhjet e brendshme duhet të mbahen, ato nuk mund të ndalen edhe po të kishte pasur qëllime për një gjë të tillë. LRM që qëllim të tillë nuk ka pasur e nuk ka askush. Mandati i strukturave aktuale drejtuese të nivelit të tretë skadon në fund të shkurtit. Asnjë ditë më shumë nuk mund të qëndrojë si kryetar i lëvizjes e as si kryesi me përbërjen aktuale. Megjithatë, kishte një porosi për antarët e këshillit të përgjithshëm. Kërkoj nga ju që ta keni parasysh situatën në të cilën ndodhemi. Asnjë dobi nuk kemi nga reagimi emocionale impulsiv. Nganjëherë duke menduar që po bëjmë mirë, mund të bëjmë dëme të paqëllimshme, sikur në këtë rast. Në parim ju jeni të thirrur në mbledhjet që ta mbroni dhe kultivoni demokracinë brenda organizatës. Natyrisht se nuk mund ta gjesh një delegat të këshillit i cili do ta pranonte një lëvizje që nuk është demokratike. Në fund të letrës së tij, Ymeri kishte edhe një paralajmërim.
Ne të gjithë bashkë jemi besnik i des, jo njeriut. Një organizat që ka besnikrin ndaj njeriut e jo i des, devimin e ka prapa derës. Lëvizja nuk ka devijuar kur, sepse nuk ka qenë organizat e tillë dhe kështu duhet të mbetet. Visarymeri mori drejtimin e vetëvendosjes me 1 mars të vitit 2015, dërsa pretendimet e ti për të udhëhequr edhe me një mandat me vetëvendosjen i bëri të ditura Dardan Molliçaj, si pas të cilit ishte zhvilluar një diskutim i brendshëm për këtë çështje, e kjo del të jetë njëra nga arsyet e përqarjes brenda vetëvendosjes. Pra të ndëruar shikues, pam dy kronika që ishin dy letra, njëra ishte e kryetarit televizit vetëvendosje Visar Ymeri, duke mos qenë dje pjesë e mbledhjes e këshillë të përgjithshëm televizjes vetëvendosje, si dhe tjetra ishte e ish liderit të vetëvendosjes tashmë antari këshillit, deputet në kuvendin e Kosovës, Albin Kurti. Zotri Kurteshi, ne shohim tek letra e zotrit Ymerit që thotë se ka më shumë se një vetë që janë probleme të tila brenda partisë, do të të balafaqohen me këto lloj problematika. A ishte kulmi i nxjerrjes në patë të këtyre problematikave një mesazh i zonjës Dërguti, dhe pse nuk ka pasur ndonjëherë paraqitje të tjera, pasi që ne kemi parë vetëvendosjen si një partitet bashkuar? Mendoj që vetëvendosja është parti e bashkuar dhe kjo nuk do të thotë që njerëzit aty nuk mujnë me mendu ndryshe, nuk mujnë me sugjeru gjera ndryshme, nuk mujnë mas me pas pajtueshmëri në gjitha çështjet. Mendoj që thelbi i mas marrëveshjeve, ti quaj mas marrëveshje, mas pajtimeve, është krejt i thjeshtë. Deri sa në një anë, ish sekretari, i cili ma vonë edhe mendoj që ka heshtë dorë nga një lloj kurzimi që do duhej që të merremi vesh politikisht për kush do të kandidoj e kush nuk do të kandidoj. Në anën tjetër kanë qenë aktivistët, antarët, e lëvizjes vetëvendosje, me shumis, me një shumis jashtëzakonisht madhe, që kanë insistuar që edhe me rastin e zgjedhjes së kryetarit lëvizjes vetëvendosje, të respektohen dokumentet të cilat i kanë miratuar këshilli përgjithshëm dhe me të cilën janë pajtuar gjithë aktivistët. Dhe ky angazhim është që ato që e përmenda edhe në fillim, që të i lejohet secilit që i plotëson kushtet e parapara me statut, që të kandidoj, që të ketë konkurencë, edhe idesh, edhe mendimesh, edhe të ketë konkurencë në korë, ne të fiton ai që do të ketë përkrahjen ma të modhe të antarëve të lëvizjes vetëvendosje, dhe ai do të jetë kryetari i lëvizjes për mandatin tjetër, e edhe kur të përfundon ai mandat, prapë ka me qenë e njëta formë dhe prapë ka mundësi që kryetari që do tjetë në mandatin tjetër të sfidohet, kjo mendoj që është demokratike, dhe madje, mendoj që gjdo zgjidhje tjetër jashtë dokumenteve, dhe mon rrezikon që të prishet edhe harmonia, edhe të prishet rendi e rregulli, sepse lëvizja vetëvendosje si shumica e njerëzve, kur flasim në aspektin e përgjithshëm, na jemi për shtet ligjor. Nëse njerëzit e një subjekt i angazhohen për shtet ligjor, s'pari mrenda subjektit duhet të angazhohen për një parti që vepron bazuar në dokumentet që ka, partit e kanë statutin, ligjin e tyre të mrenshëm. Zotri Ymeri do tjetë kryetar i kësaj partije deri në përfundim të mandatit? Natyrisht, absolutisht kërkush se ka vënë pyetje të qenurit kryetar deri në fund, dhe madje kërkush nuk ja mohon të drejtën, as që ka mund me mendu me ja mohu drejtën, as Zotri Ymerit dhe as kujt tjetër që të kandidoj edhe për një mandat tjetër, e kush do tjetë në mandatin tjetër, varet nga vota.
Zotri Kurteshi, ndalemi pak edhe tek deputetja Aida Dërguti, e cila, si që përmendim në vazhdimësi tashmë, janë të ditura, kanë dalur disa bisedat të brendshme. Zotri Kurti thotë që e ka falur zonin Dërguti dhe që nuk ka pasur asnjëherë probleme me zonin Dërguti, por me kë ka pasur probleme, nëse mund të quajmë të tilla? Kush me Zotri Kurti? Nëse me zonin Dërguti nuk kishte, me kë ka pasur, a ka probleme brenda partisë? Zotri Kurti. Shef, në mrena vetëvendosjes ka debat, do mon është subjekt ku debatohet, sepse aty njerëzit janë politik për shumë çështje dhe ka pajtime e mos pajtime. Për një çështje pajtohemi, për një çështje nuk pajtohemi. Ka çështje që unë me Zotin Kurti pajtohem dhe ka çështje që ka ndodhur që s'jemi pajtuar me Zotin Kurti, mirë po në fund fundit, na e kemi dokumentet, e kemi programin, e kemi konceptet tona politike, pse i përket këtyre çështjeve që rregullohen me statut, i rregullon statuti dhe domthon debatet nuk do të thotë me qenë për herë, domthon njerëzit që debatojnë me u pajtu, po kjo edhe nuk do të thotë që është problem i madh nëse edhe nuk pajtohen, po në fund ne nuk guxojmë të shkelim dokumentet të cilat janë të aprovuara, qoftë ato politike, qoftë ato që janë organizative. Kur nuk keni pajtuar, jo, zotri Kurteshi, me zotrin Kurti, ju personalisht? Personalisht ka posë çështje ma tepër teknike, sepse programin e lëvizjes vetëvendosje unë e kom pranu, si të tilë, në të gjitha pikat e saj, dhe natyrisht që jam aty, kam shku me dëshirë dhe do t'jem aty për këtë program. Unë jam, kemi dalimin mosh për format e disa veprimeve që zakonisht njerëzve ma të vjetër ju duken pak mund t'jenë që t'papranushme, po nuk janë çështjet cilat kanë bërë që ne t'avejmë në pikpytje bashkëpunimin edhe angazhimin në lëvizje. Unë në lëvizje kom shku për çështje shumë të mëdha, që janë të interesit nacional, këto gjërat e vogla, të cilat mund të mos pajtohem, nuk më bojnë për shtypje. Çka mund të quhen gjërat e vogla, zotri Kurteshi? Po, metodat e veprimit, për shembull, që ka ndodhë. Nashta, në herë kom qenë mas me dalë me protestu, nashta ka po që se sene, po nuk janë, do mon, nuk janë qështje që janë shumë transishme si veprohet. Bile, në fund fundit ka dalë që e kam posë ma mirë ata cilët i kam kundështuar. Për të deshat pyës, cili version ka dalur më korekti? Po ndukët që ka dalë ato ma të sukseshme, po me gjithate, unë kom drejt me mendu formën timet, ashtu që shumë mendoj se duhet me mendu, edhe mendoj ashtu dhe kjo nuk duhet me qenë e farë pengese e bashkëpunimit, absolutisht nuk pengese. A këni qenë kundër hedhjes gazit Lucjallës në kuvend? Po në fillim kom menduar që nuk është mirë dhe ma vonë kom hedhë dhe vetë gaz dyherë, kur kërkush pa kërku prej me, sepse kam më ka duke e vështirë, unë jam për nga dhe mon, profesioni më bozë është mësusia, unë jam profesor, dhe më ka duk pak e vështirë një gjohë atil me ndodhë, po kur e kom po që, dhe mon, është e vetë mja mënyrë me pengu dy procese jërë zakonisht të damshme për vendin, kom e kom arsuetuar një veprim të tilë dhe kom qenë edhe pjesë marsë në një gjohë të tilë përshka dhe po zvaritem gjyqeve. Kush ka kërkuar të hedhet gazi? Jo, kërkush, pa i me kur kërkush. Personalisht në parti? Unë kom kërku për veti me hedhë, kur jo herën e parë, po tjertë, e kush ka kërku në parti, janë qështje që edhe i kom harru, mos e ka kalu shumë kove, e punë edhe nuk janë mendoj qështje debatit sëtëm. Por, zotri Kurteshi, po ndërlidha tek gazi Lucjallës, duke dashur të dalë tek mendimi ndryshe. Nësi ju personalisht nuk do të dëni të hedhni të gaz Lucjallës në kuvendin e Kosovës, a do të ishte detyrim për ju? Jo, mërë, s'ka detyrimin.
subjekt, unë kom veprime që kom bo vesone, kërkur se ka bo në lëvizje, dhe kur kërkur se më ka thonë kërgjë. Unë për shumëll kom shku në protestën që e ka organizu Alianca kundër demarkacionit, kur kërkur se ka shku pe lëvizjes, mu më ka morë mene se do të me shku, personalisht, edhe kom shku, keni qenë një televizionit, krejtë dhe keni dhënë rëndësia se punë, edhe ka qenë bindje ime. A o pajtu dikush ajo, ajo këtë që është e tjetër, po nuk ka pas asë debat lidhe me këtë punë. Sepse edhe nuk ka qenë diçka që mendoj që do të duhet. Po për gjërat e mëdha, mendimi ndryshe si funksionon në partinë? Për herë mund të debatohet çfarë do mendimi, kush do të ka, mbrana vetëvendosjes, po qëndrimi merret me shumicë, nuk merret, domthonë qëndrimi jam tash më bë rregull për të gjithë njerëzit aty, nëse e fitoj për krajën, e fitoj në erë, kom fituar në erë, se kom fituar, po na duhet të mësohemi me demokracinë. Kjo ka ndodhur me të tjerët. Secili prej nesh, kryesi, na herë është për krajë dhe s'ka asë një aty që për herë është për kra. Zotri Kurteshi, e dim që tashmë Zotri Kurti nuk është aktualisht brenda partisë, është i mbyllur në njërë nga burgjet, por është interesante të dihet që kush ka komunikim më së shumti me Zotrin Kurti, kush nga antarët e partisë, apo janë të gjitha ata që bëjnë vizita dhe komunikojnë në vazhdimësi me Zotrin Kurti? Jo, Zotrin Kurti asë kush se ka vizitu, dere tashë, për arsye në thjeshtë se nuk kemi kërkuar leje prej gjykatës që me pa drejt po e manë arrest edhe Zotin Kurti edhe deputet e aktivistë të tjerë të cilët janë dënuar me shumë vite, por krejt të dënime janë politike të pa drejta, prandaj edhe ne edhe sot kemi dalë me një komunikatë të këshillit përgjithshëm edhe në gjitha paraqitjet tona publike, edhe në kuvendin e Kosovës, po kërkojmë nga gjykatat që të heshin dorë nga këto dënime politike, sepse janë të papranueshme në një republikë që për bazë ka demokracinë si që është Kosova, po këto gjykatat nuk janë të lira të vendosin, ato po vendosin bazuar në ndikimet politike që janë dhe po i dënoj njerës. Mërë mena ata shkemi aktivistë që kanë morë disa vite burgë dhe atyre ende nuk i është dhonë asgjë me shkrim, do mon arsyet pse janë atje. Këto nuk ndodhen në vendet demokratike, nuk do duhet të ndodhen edhe në Kosovë dhe ne po angazhohemi maksimalisht që këtyre gjërave t'ju jepet fond një herë mirë. Zotri Kurteshi, ju përmendët pak më parë, ndoshta që në hyrje të bisedës që pjesë të diskutimit gjatë këshillit të përgjithshëm ka qenë edhe koalicionet që janë bërë në për komunat të ndryshme me parti të ndryshme politike. Shfrytëzojmë rastin, të kemi një mendim tuajin po ashtu edhe për komunën e Prishtinës, kemi një koalicion me AK-n, nëse nuk gabojm janë dy drejtori që do të jenë në udhëheqjen e AK-s, ajo e inspekcionit dhe arsimit. Cili është qëndrimi i vetëvendosjes për këtë koalicion dhe për këto dy drejtori që do të udhëheqë AK-n? Tani më qëndrimin e vetëvendosjes që keni. Këshilli përgjithshëm që është organi më i lartë vendimtarës e ka aprovuar këtë koalicion dhe nuk ka qëndrim tjetër, nuk i kemi dy qëndrime zyrtare. E di që dje shumë media kanë fole kundërshtune se kundërshtune. Kuptoni që na jemi subjekt politik dhe debatohet edhe nuk ka mundësi që dysi njerëz me mëndu njësaj. Dikush thot mirë që e ka dhënë këtë drejtori, dikush thot jo, nuk o dosh këta me thonë. Por do të që kishte kundërshtime brenda. Në fund fundit, ajo që o me rëndësi dhe shka, me shka jo duhet me umorë, është që këshili përgjithshëm me shumicë votash e ka aprovuar edhe koalicionin Prishtinë, edhe në Prizren, edhe në Dardanë, edhe në Mitrovicë, edhe në ikon tjetër mund tjetë që ta është përmbujtohet, po këto e në të aprovuara, dhe këto janë qëndrimet zyrtare të lëvizjes vetëvendosjes. Mos pritni, edhe nuk mendoj që është mirë, që kur del një propozim atje, pas një fjallë, gjithë me që u durët, edhe
antar të këshilit, si së në ndohë në herë në kuvend, një pjesë e deputetve, me u shëndru në makina votose. Jo, njerës i kanë mendimet e tyre, mund të shprejnë ato, mund të lobojnë që ideja tyre të kalon, po nëse nuk kalon, pajtohen me atë shëndrimin e shumicës. Por disa koalicione janë bërë para se të kesh të aprovim nga këshilli i përgjithshëm? Jo, janë bo asnjë. Gjitha, ashtu si po thënë, jo, këto kanë do të gjithë. Gjithë kanë bisedu, edhe janë morë vesh, edhe e merëni marveshën cilën doni, që këtë të Prishtinës e keni mas të tafërmi, atje është një pikë që kjo marveshje hynë në fuqi nëse aprovohet në këshillin e përgjithshëm televizive të ndoshe. Do mund, kjo ka qenë krejt në rregull që dikush për me ardhë si marveshje, dikush duhet me bisedu për para, se nëse nuk lejohet edhe me bisedu, atëherë s'ke edhe s'ka aprovon. Prandaj, marveshjet janë arritur, kjo është sikur puna demarkacionit, o arrit marveshja, po duhet me u ratifiku në kuvendin e Kosovës. Dere sa nuk ratifikohet, ajo nuk është e plot fuqishme. Është e njëjta gjë. Desha dalë pikrisht tek puna kuvendit që do ta keni si parti politike, jeni një grup më i madh parlamentar në kuvendin e Kosovës, po ashtu dhe tek demarkacioni. Si, a mund të ketë ndonjë zbehje ose diçka tjetër brenda deputetëve të kuvendit të Kosovës, brenda atij grupi parlamentar, duke u bazuar tek këto zhvillime të fundit të kësaj partie? Absolutisht. Do të jeni të bashkuar? Absolutisht. Si për herë. A mund të ketë mendim ndryshe në kuvendin e Kosovës për çështjen ndoshta të mëdha që janë? A mund të ndodhë që të hedhët gazet cjellës, tashme me ardhjën e marveshjes? Jo, pse me... Por ju e keni kundërshtuar, zotri Kurteshi. Na kemi kundërshtuar me mjetet të cilat kanë qenë të domosdoshme. Nuk kemi hedhë gazet cjellës pse kemi dosht. O ka qenë e vetëmja mënyrë me pengu. Tash nuk ka nevoj me hedhë gazet cjellës, sepse nuk ka vota me kalu varianti. Por, është formu një komision tjetër, ky varianti dytë, përkrahët, po para se me orte kjo, me njerë pas votimit, krejt kjo marveshje bjen pikën zero dhe ka për obligim qeveria aktuale me malin e zi, me i rifilu bisedimet edhe mendoj që kjo çështje ka më zgjedhë në mënyrën më të mirë të mundshme. Çka nëse mund të jenë votat? Mund të dalin, do një kalkulim, do një... diçka tjetër në kuvendin e Kosovës dhe të kaloj ajo marveshje? Na jemi sigur që nuk ka vota, këto e din edhe ata që janë pronë, mendoj që tash edhe ata që kanë qenë gatshëm me votu, një pjesë e madhe atyre nuk do të votojnë për shkak të argumenteve të reja, të cilat vetëm sa e përforcojnë atë bidjen e deputetve cilët kanë qenë kundër kësaj forme të demarkacionit. Jemi për demarkacion, po nuk jemi për me i falë të kërkujt. Zotri Kurteshi, unë ju falendroj shumë që ishit pjesë e Fakt Plus për ditën e sotme. Qofë shumë ndërë, falemderit të apresh. Falemderit shumë. Shikua së ndëruar, të biseduam për lëvizjen e vendosjes, do të kemi një shkëputje të shkurtër për të rikthyer shumë shpejt këtu në studio me minuta të fundit. Ju faleminderit që na ndoqët deri në këtë moment, vazhdoni të qëndroni me ne. Faleminderit shumë.